Unë gëzoj se ka ardhur momenti menjëherë në mënyrë të rrufeshme. Kemi vendosur super petën dhe do të vijë Marsela Xhepa. Eja, eja, e dashur, eja. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Ti e dashur ke ardhur në vend të mamit? Po. Apo jo? Si ka emrin mami? Mynevere. Mynevere, zonja Mynevere, përshëndetje. A, e ke dorën e mbarë apo jo? Shohim. Atëherë, ja ku jemi. Ke tre, nëse bën më pak se 1000 euro, ke dhe një të katërt. Oh. Por në rregull je? Në rregull. Urdhëro. Hajde e dashur, forca. Zonja Xhepa, forca. Jemi gati. Ku të duash? Opa! Ah! 10.000 lek për momentin. Opa! 5 milion! 5 milion! 5 milion, 5 milion, 5 milion! E dashur 5300 euro. Eja, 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 e dashur. Shumë faleminderit Telebingos. Po, kënaqësi, kënaqësi, ja ku jemi. Okej. 5300 euro për ty. Nëna, nëna, nëna. Mos e, jo, jo, mos u mundo, mos u mundo, se di që je e pamundur. Ja ty prit pak. Urdhëro. Shumë faleminderit. Faleminderit. Hajde shkojmë ta përqafojmë mamin tënd bashkë. Shkoni nëpër vende. Gjeni bëhet gati për lojën telefonike. Dhe kjo është në emrin tënd e dashur Minavere Lika. Urdhëro, është e jotja. Të lutem. T'i gëzosh, t'i gëzosh. Me shëndet, me shëndet, me shëndet. Si më the atë ditë? Mos u tall me mua, më the atë ditë. Po kush po tallet me ty? Okej. Ja që është realitet. 530.000 lekë të reja. Kënaqësi. Okej. Ulu.